Vllaznia do të luajë ditën e mërkurë për një përmbysje ndaj Kuksit në takimin e kthimit të Kupës së Shqipërisë. Për këtë, trajneri italian Baldo Raineri vijon të jetë optimist dhe ka thënë haptazi në prononcimin e tij një ditë përpara takimit. Unë vazhdoj të jem optimist për një përmbysje dhe për këtë besoj se do të bëjmë maksimumin, por duke u ndalur edhe tek ndeshjet e radhës që kemi në kampionat. Sigurisht kemi shumë punë për të bërë, pasi na duhet një përmbysje e madhe. Duhet të shohim se si do të na shkojë ndeshja, por për ne rëndësishme është të bëjmë maksimumin tonë për të arritur kalimin e mëtejshëm në Kupën e Shqipërisë. Përsa i përket dorëheqjes, Raineri nuk është i ati mendimi dhe do të vijojë punën në krye të ekipit. Unë e kam thënë dhe vazhdoj të përsërisë se nuk jam lepur për të lëndërreqen. Në momentin që unë nuk e kam ekipin në kontrol, atëherë mund të largohem. Unë nuk mund të jap dorëheqjen se nuk dëshiron në lojtarë. Ekipi është i përbërë nga 21 futbolistë dhe kur këta të mos jenë të knaqër mund të bëjnë një peticion dhe të kërkojnë dorëheqjen time. Apo edhe drejtuesit, kur ta shohin të nevojshëm do më shkarkojnë. Unë e kam thënë këtë. Unë jam krejt gati të pranoj vendimin e tyre. Por nuk duhet të harrojmë se kemi luajtur ndaj ekipeve kryesuese dhe kjo është forca jonë si ekip. Unë nuk jap dorëheqjen pavarësisht humbjes. Pasi besoj se do të arrim të ndryshojmë lojën dhe të arrim rezultatet e duhura. Vllaznia ka humbur ndeshjen e parë ndaj Kuksit 2-0 në takimin e zhvilluar në Loro Bëriqi. Ndërkohë, shkodranët pas 6 humbjeve do të kërkojnë një përmbysje për të arritur dhe kualifikimin e mundshëm në turin tjetër të Kupës së Shqipërisë. Gjithsesi, shpresa vdes e fundit ndaj mbetet për të parë paraqitja e skuadrës në Kukës.